Si funksionoi droni në Beograd? Për sa kohë mund të qëndroj në ajër një dron? Çfarë peshe mund të mbaj? A mund të mbaj vërtet një bombë, ashtu siç tha dhe Platini? Apo thjesht një peshë aq sa të një flamuri? Sot pikërisht për të gjë, jemi me Alfos Ndrekon, specialistin e dronit. Tashmë ta nisim dronin në fluturimin e tij dhe të shikojmë në vazhdimsi se cila do të jetë sekretet e dronit. Po, po, okay. Le të vazhdojmë. Duket se dronët me flamur po kthehen në një trend në stadiumet shqiptare pas atij të ngritur në Beograd. Një i tillë u ngrit edhe mbrëmjen e kaluar në stadiumin flamurtar nga Alfos Ndreko, i cili u shpreh se nuk ishte tifoz me asnjë skuadër, por e bëri për të ngritur simbolet tona lart e më lart dhe në stadiumin flamurtar. Në një intervistë për News 24, Alfos Ndreko tregon funksionimin e dronit dhe sekretet e tij. Deri në çfarë lartësie mund ta çosh këtë pamje? Dronin mund ta çosh me këtë til telekomande ose pult mund ta çosh deri në 350 metra lartësi, por nuk rekomandohet në 350 metra. Një pult tjetër akoma më të sofistikuar, më profesional, arrin deri në 1500 metra lartësi. Kontrolloj nëpërmjet telefonit, domethënë që është i lidhur me wireless, me Wi-Fi. Dhe normalisht dhe e shikon. Domethënë çdo pamje transmetohet në celular. Çdo pamje transmetohet në celular. Ndreko tregon gjithashtu se personi që kanë ngritur dronin mbi stadiumin Partizani në Beograd mund të ketë kryer shumë prova, pasi manovrimi i tij është i vështirë.